Gjorgu Papigi, Papigjin, miku tim të vjetër. Po përgatisim diçka shumë të veçantë. Apo jo, Gjorgu? Po, po, kënga bëhet kur i do qefi këngës të bëhet. Jo, kur të temi ne, hajde bëjmë një këngë. Me gjitha të më ndje që po vjenë. Frëmëzimi është frëmëzimi. Le të thonë sa duash që këngën e bëjë për 5 minuta, s'bëhet këngën për 5 minuta. Gjerat e mira duan kohë, kështu që ne kohë në kemi dispozicion. Po vjen. Si në mos të kohë që kemi sot për shumë, duhet të ashtrydhë. Ajo është, i përshëndesit. Ajo është.